ditën e gjikimit, njerëzit do të dalin para Allahut Azza wa Jall me miliarda njerëz, do të ringjallen, do të dalin para Allahut në nxehtësinë e madhe, në kohën që dielli do të jetë mbi kokat e tyre, në kohën që do t'i mbulojnë djersët, do të presin njerë që të fillon llogaria. Pyetja e parë e cila do t'ju bëhet njerëzve, salatu do t'jetë namazi i tyre. Allahu do t'ju drejtohet njerëzve në mesin e gjithë njerëzimit. O filan, pse nuk e fale namaz? Dhe se cili prej neve ndoshta do të mundohet që të gjenë arsye. Cila është arsyeja që ne mund të paraqesim para Allah? Do t'i thuash Allahut, nuk kam pas kohë. Allahut i cili t'a dha jetën, Allahut i cili t'a dha shëndetin, Allahut i cili t'a dha pasurin, Allahut i cili t'a dha familjen, Allahut i cili t'a dha kohën, Allahut i cili t'a dha punën, Allahut i cili t'a dha riskun, Allahut do t'i thuash nuk kam pas kohë. Apo do t'i themi Allahut një arsye banale e cila shprehet shumë herë: Nuk kam pas abdes. Subhanallah. Në kohën që Allahu Azza wa Jall na dha ujë nga gjitha anët, ujë në shtëpi, ujë në rrugë, ujë në xhami, gjitha të mirat, me çka do t'i arsyetohemi Allahut Azza wa Jall? Secili prej neve let mundohet dhe let përgatitet për një arsye që do t'ja jep para Allahut Azza wa Jall. E nëse nuk e gjen, e që nuk ka mundësi me gjetë asnjëherë, se cili prej nesh duhet të ban njët për hirë të Allahut, dhe të vendos për hirë të Allahut, dhe t'i e besë Allahut Azza wa Jall se une prej sot, ditë e gjuma, e fali namazin e gjumas, elhamdulillah, do t'a fali edhe i kindin, do t'a fali akshamin, dhe do t'a fali jacin, me gjithë se shejtani do t'lufton në maksimum, që ty të t'pengon nga abdesi, ty të t'pengon nga namazi, ty të t'pengon nga sejdeja, nga se ajo është i pari i cili nuk ra në sejde. Lufta e madhe e shejtanit është që edhe ti si musliman mos të biesh në sejde. Iblisi nuk i ra në sejde, jo Allahut nuk i ra në sejde. Ademit alayhi salam Allahu e largoj prej rahmetit vet, po mos mi i ra në sejde Allahut. Duhet t'i lash disa muhabete, duhet t'i harrosh disa gjëra, duhet mos t'i paramendosh disa arsye. Leje muhabetin e zemrës së bardh, lej muhabetin, une e kam zemrën e mirë, lej muhabetet e tila, nga sa ato arsye nuk vlenë para Allahut Azza wa Jall. Namazin e ka obligim ai që e ka zemrën e mirë dhe ai që nuk e ka zemrën e mirë. Namazin e ka obligim ai që e ka zemrën e bardh dhe ai që nuk e ka zemrën e bardh. Namazin e kemi obligim gjithë, pa dallim dhe pa arsye, me gjithë se ndoshta këto fjalë dikant e rëndojnë, me gjithë se ndoshta këto fjalë dikant e lëndojnë, mirë po ne nuk kemi për qëllim përveç se ndryshimin dhe përmirësimin, nga se ndjem dhimbje dhe nuk duam për hirë të Allahut Azza wa Jall që një musliman i vendeve tona të vdes dhe t'ja dorëzon shpirtin Allahut pa namaz. Letjen këto fjalë si ato ilaqet që ndoshta duken të hidhura, mirë po pas tyre vjen shërimi. Letjen këto fjalë si ajo operacioni i cili ndoshta është i dhimbshëm, mirë po pas ati operacioni vjen lehtësimi edhe shpërblimi.